Mirë më njësë në zënës, uroj të jeni mirë me shëndet. Sot në lëndën e gjuhës do të marim temën gladiola. Po qëfar do të arini të mësoni ju në fund të kësa jore? Pra do të merë një informacion rrëth tekstit, do të daloni lojnë e tekstit, do përgjigjë një pëtjeve rrëth tekstit pra rrëth përmbajtjes, do të tregoni përmbajtjen e tekstit dhe do të vlerësoni rolin e luleve për pastrimin e ajerit. Mësuesja do të drejtoj pëtjen. Pse janë të rëndësishme lullet dhe bimët? Lullet dhe bimët janë të rëndësishme sepse ato bëjnë pastrimin e ajerit dhe hi e zbukurojnë mjedisin, pra na bëjnë një mjedis sa më të pastrë dhe të bukur. Këtu mësuesja ka shkruar disa emra lullesh të cilat rritën në oborin ose në lullishtet e shtëpive të aja. Lullet zambaku, aloe vera e cila rritët edhe në vazo, karafili, trëndafili, shpatorja, begonja, irisi, gladiola, balsami. Sot, ne do të mësoj më shumë për lullën e gladiolës. Gladiola është një lullë që rritet në oborin e shtëpive, ose në lullishte. Ajo ka një gjyrat të larmishme, një e bardh, e verdh, portokalli, e kuqe, e purpurt, e gjelbër, vjolcë. Gladiola shtohet ose shumohet me zhardhok. Po qëfar është zhardhoku? Zhardhoku është një rënj e tultë si tull dhe e fryrë si një kokër. Me zhardhok shumohet edhe lulja e shpatores. Kërceli lule gladioles arin në gjatësin dhe i në 2 meter. Gladiola ka gjeth e shpatore dhe kërcel gjatësorë. Gladiola fillon të lullëzoj, ngrap pramvera dheri në vjesht, a jo nuk i duron do të temperaturat e ulta. Kalojmë me punimin e tekstit. E hapim lipi në faqen 161. Pra, tema është gladiola, Shikojmë me mësuesen në foto, këtu para qitet të ndryshme lulesh gladiola me njëra nga më të larmi, larmishmet. Filloj me ledzimin e tekstit. Gladiola është një lule që hi e shonë o borët e shtëpive dhe lulishtet. Ajo është në njyrat të larmishme, e barf, e verdh, portokalli, e kuqe, e purpurt, e gjelpër, e të tjerë. Bima e gladiolës shtohet me zhardhok. Gjethet e saj janë shpatore me një kërcel gjatësor, ku qelin lullet të shumta, lullëzimin ndodh nga pramvera në vjeshtë. Gladiolat e fillojnë lullëzimin e tyre nga poshtë, gjysëm metrin mbi sipërfaqen e tokës, drejt majës. Kështu, në të njëjtin kërcell dhe në të njëjtën kohë, gjejmë lule të çelura plotësisht, pak të lullëzuara dhe në afërsi të majës, lule të paçelura. Gladiolat arrin deri në 2 metra gjatësi. Ato janë mjaft të ndjeshme ndaj klimës dhe nuk i përballojnë dot dimrat e ftohtë të disa vendeve por ja dalin mjaft mirë gjatë muajve të ngrohtë të verës. Pra fjala e re që nuk e kuptojmë në këtë tekst është zhardhok, atë që u shpjegoi dhe mësuesja. Pra zhardhok, rrënjë e tultë dhe e fryrë si kokër. Kalojmë në punimin e rubrikës Lexoj dhe kuptoj. Kur rritet gladiola? Gladiola rritet në oborin e shtëpive dhe në lulishte. Në sa ngjyra mund ta gjejmë atë? Atë mund ta gjejmë në ngjyra të larmishme. I kini dhe ngjyra të lart. Kështu do të veproni dhe për pyetjet e tjera. Kalojmë tek rubrika Reflektoj. Po ti a i pëlqen gladiolat dhe pse? Do të arsyetoni. Detyrën në fletore do të bëni pikën e dytë tek rubrika Reflektoj. Cila është lulja jote e preferuar? Pra do thoni kush është lulja e preferuar dhe më pas do e përshkruani atë me jo më pak se 7 fjali. Kalojmë tek rubrika Shkruaj. Shkrua një pes vargësh për lullin e gladiolës. Në gjyros gladiolën. Këtë po ja u bërë në më mësusja shembulin, për të aditur ju, por ju nuk do të bërë këtë rubrik në fletore. Kalojmë, gladiola, kemi thënë që pes vargëshi, në filip ka emrin, ka dy mbi emra në reshtin e dytë, në reshtin e tretë tre, tre folje, në reshtin e katërt një fjali me katër fjalë, dhe në reshtin e pestë sinonimin e emrit Atëherë gladiola e bukur e larmishme, tre foljet shtohet, lulëzohet, shumohet. Gladiola lulëzo në pramver dhe verë. Sinonimi fjales gladiola është lule. Mësim të mbar në zënës, punoni dhe ledzoni me kujdesë.